Raiffeisenbank Shqipëri, Fondacioni Stepich dhe Save the Children prezantuan projektin e rijes Një fëmijë të mos lihet pas, mundësi të barabarta për fëmijët me aftësi të kufizuara në arsim. Ky program një vjeçar synon forcimin e arsimit gjithëpërfshirës në 3 rajone të vendit, Elbasan Madh dhe Gjirokastër. Në kuadër të këtij projekti janë hapur 9 klasa burimore në shkolla publike, të pajisura me materiale bashkëkohore dhe të përshtatura për nevojat e fëmijëve me aftësi të kufizuara. Këto hapësira të reja ofrojnë mbështetje të individualizuar akademike, sociale dhe emocionale, duke i ndihmuar fëmijët të mësojnë dhe të ndihen pjesë e klasës. Një pjesë thelbësore e projektit është edhe fuqizimi i 20 mësuesve ndihmës. Gjatë vizitës në klasën burimore të shkollës Sulmistiri në Elbasan, zonja Valeri Brunner, anëtare e bordit drejtues të Raiffeisenbank International dhe kryetare e këshillit drejtues të Raiffeisenbank Shqipëri u shpreh. Qëllimi i Raiffeisenbank nuk është vetëm të jetë banka më e mirë për klientët tanë dhe një punëdhënës i mirë për punonjësit e saj. Ne jemi gjithashtu të përkushtuar për të dhënë kontributin tonë në shoqërinë shqiptare. Vëmendje të veçantë i kushtojmë mbështetjes së grupit më të prekshëm të popullsisë, fëmijëve. Ne besojmë se çdo fëmijë duhet të ketë një shans të drejtë për të formësuar të ardhmen e vet dhe për të realizuar ëndrat e veta. Ne duam të japim kontributin tonë për këtë qëllim, prandaj ne jemi krenarë që bashkëpunojmë me Save the Children në Shqipëri dhe që mbështesim këtë projekt të shkëlqyer shkollor. Ndërsa Anila Meço, drejtore ekzekutive e Save the Children, theksoi: Nëse këta fëmijë kanë mbështetjen e dur, kanë ambientin e dur dhe mjetet e dura, arsimi është një realitet, gjithëpërfshirja është një fakt dhe kanë mundësi që të aksesojnë atë që duhet. Ky investim konsiderohet një hap i rëndësishëm për përmirësimin e arsimit publik në Shqipëri.